të këtij viti, importet e të gjitha mallrave arritën vlerën e 42 miliard lekëve, duke ulur me 6.3% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë dhe me 30% kundrejt muajit dhjetor. Statistikat e detajuara nxjerrin në pa se rënia e importeve është ndikuar kryesisht nga grupet minerale, lëndikse, energji elektrike, produkte kimike dhe plastike, si dhe makineri, pajisje dhe pjesë këmbimi. Janari është periudha kur importet rriten për shkak të sezonit të ri, që shoqërohet edhe me shtim të kërkesës, por këtë vit kjo nuk ka ndodhur. Në kushtet kur edhe eksportet janë në rënje, arsyeja mbetet vetëm një, të kurja e konsumit, gjë që dëshmohet edhe nga inflacioni i dobët.